disa ditë unë kam bërë një kronikë politike për një aktivitet politik në Laç, e cila mbyllet me një mesazh pozitiv për çunat e Laçit. Atë mesazh pozitiv që ua dhe unë përcjell në atë lajm, dua ta vazhdoj edhe në Top Talent. Qatë të më Henry, më mirë Michael se Skifter, bashkë.